Me heqjen e kioskës nuk u pajtua. Ani se kjo ndodhi kohë më parë, një 51 vjeçari në Gjakov nuk i kaloi inati me kryetarin e komunës. Ai i shkoi deri në vend të punës Ardian Gjinit dhe e kërcenoi. Kryetari e konfirmoi rastin me një njoftim. Një qytetar ka ardhur në objektin e komunës dhe në koridor ka filluar të ngrizërin dhe të përdor fjalë kërcënuese. Hallakama që e shkaktoi, bëri që mysafiri i paftuar në komunë të arrestohet. Kemi shku në vendin e ngjarjes dhe e kemi fut nën kontroll të dyshuarin, ku në konsultim me prokurorin e shtetit i njëjtit i caktuat masa e ndalimit policor për 48 orësh. 51 vjeçari u kap para se të afrohet te kryetari. Nuk ka pas kontakt fizik me kryetarin përveç kanosjes verbale. Gjini nuk tregoi motivet e kanosjes e tij, por tha se është ligji që duhet të veproj kur ka fyerje e kërcënime ndaj zyrtarëve.